qast për t'u theluar. Sa i përket namazit dhe rëndësisë së tij, mund të thuhet se ai shkarkon zemrën nga ndjenjat e këqija dhe e mbush atë me fuqi e kënaqësi. Gjatë namazit, zemra dhe shpirti janë në komunikim me Allahu. Afria ndaj ti, rehatia që ndjehet nga të kërkuarit prej ti dhe përshpishmëria e fituar nga të qëndruarit para ti, realizohen të gjitha gjatë namazit. Në namaz përdoret çdo gjymtyr, por më e rëndësishme se kjo, është se edhe zemra duhet të rizgjuar. Kur falemi, arrim edhe paqe e qetësi, teksa udhtojmë larg nga armiqtë dhe hallet, të paktën me shpirt. Kështu, namazi është një nga ilaçet më të fuqishëm për sëmundjet e zemrës. E megjithatë, vetëm zemra e shëndetshme përfiton nga namazi. Zemra e dobët, nga ana tjetër, është si trupi i krahasueshëm vetëm me materinë. Prandaj, namazi është mënyra më e mirë për të nëndihmuar të arrijmë bekimet, duke larguar të keqen e kësaj bote dhe të përjetësisë. Namazi ndalon prej mëkateve, mbron nga sëmundjet, ndriçon si zemrën dhe fytyrën, na bën aktiv dhe në përgjithësi sjell mirësi mbi personin që e kryen atë me sinqeritet. Shariati është bujar. Islami i ofron besimtarit një gamë të gjerë përfitimesh dhe shpërblimesh, përfitime të cilat të inkurajojnë atë për të vazhduar në rrugë të drejtë dhe shpërblime që i rrisin shpresat e tij për përjetësi. Veprat që fshin mëkatet, si për shembull namazi, janë të shumta në Islam. Për shembull, një vepër e mirë shpërblehet 10 fish ose 700 fish ose edhe më tepër, shumë më tepër. Një shembull tjetër është vështirësia dhe fatkeqësia, sepse sa herë që një besimtar goditet prej tyre, disa mëkate të tij falen. Po ashtu në kohra fatkeqësish, njeriu përfiton nga duat e besimtarëve të tjerë dhe mbi të gjitha mirësia e të plot mëshirshmit, i madhëruar e i lartësuar qoftë ai. E nëse do të përpiqeshit t'i numëronit mirësitë e Allahut, nuk do të mund t'i numëronit kur. Dhe ai plotësoi ndaj jush të mirat e tij të dukshme e të fshehta. Mos u friksoni, ju patjetër do të ngadhnjeni. Profeti Musa ndjeu frikë në tre raste. Kur shkoi te sundimtari famkeq dhe kryelart i Egjiptit, faraoni, ai tha: Zoti ynë, ne kemi frikë se do të na ndëshkoj me një herë, ose do t'i kaloj kufit ndaj nesh. Allahu tha: Mos u friksoni, se unë jam me ju, dëgjoj dhe shoh. Fraza "unë jam me ju, dëgjoj dhe shoh" duhet që ndroj për herë në mendjen e muslimanit. Kur magjistarët i hodhën shkopinjt e tyre që ngjanin si gjerprinj në sytë e njerëzve, Allahu fuqiplot tha: Mos ki frikë, është më së sigurt se ti do të jesh triumfues. Dhe për së treti, kur faraoni dhe ushtria e tij ndoqën Musain dhe popullin e tij, e pothuajse i zun, Allahu tha: Godite detin me shkopin tënd. Dhe profeti Musa e rifitoi ditën e ditë plot e tha: Kurse si, me mua është Zoti im, ai do të më udhëzoj. Qëndroi unë i larg këtyre katërve. Mes gjërave që sillin mirim në jetë, janë katër që kanë pasoja shkatrimtar: të ankuarit dhe të zëmëruarit me atë që ka caktuar Allah, bërja e mëkateve pa u penduar për to më pas. Thua ju, ajo është nga vetë ju. Ajo është pasojë e veprave tuaj. Të u
urërit e njerëzve për të mirat që u ka dhuruar Allahu. Apo u a kanë zili për atë që u ka dhuruar Allahu nga mirësia e ti? Një hadith të regon, nuk ka rehati për gjelozin. Largimi nga përkujtimi i Allahut. E kush ja kthen shpinën u dhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë. Për të gjetur paqe, ktheju një Zotit tuaj. Robi Allahut mund të gjejë rehati vetëm duke ju kthyer ati. Allahu i lartësuar e ka përmendur qetësimin në shumë vargje në Kur'an. Atëherë Allahu zbriti qetësimin e vetë mbi të treguarin e tij me besimtarët. Ai zbriti qetësim dhe paqe mbi ta. Pastaj Allahu zbriti qetësimin e tij mbi të treguar. Pastaj Allahu zbriti qetësimin e tij mbi të. Qetësim do të thotë të kesh një zemër që është në paqe dhe zotëron besim të fortë në Allah. Qetësim është një gjendje paqeje që shijohet nga besimtarët që kanë shpëtuar prej dyshimit. Dhe qetësimi e paqja arrihen sipas nivelit të afrisë me Allah dhe ndjekjes së shembullit të pejgamberit. Allahu do t'i forcojë ata që besuan në fjalën e fortë në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Dy fjali të forta ngushëllimi. Imam Ahmedi tregon dy fjali që i vlejtën në ti gjatë kohëve të vështira, kur ata e dënonin dhe e torturonin. Në fillim foli një njeri që ishte burgosur për pirje alkoholi. Ai e takoi Imam Ahmedin dhe tha, o Ahmed, tregoj që ndrushëm, sepse do të kam zhikosin për të vërtetën në të cilën je duke ndjekur sunetin. Më kanë rrahur shumë herë për pirje dhe kam duruar. Një ajet kuranor thotë, ndaj bëj durim, se premtimi Allahut është i vërtet, e kurse si të të mos luhasin ata që janë dyshues. Nëse ndjeni dhimbje, edhe ata ndjejnë dhimbje, por ju shpresoni nga Allahu atë që ata nuk e shpresojnë. E dyta ishte nga një beduin që e pa Imam Ahmedin në zinxhir teksa po e çonin në burg. Ai i tha, o Ahmed, bëj durim, sepse pa dyshim nëse ky është vendi ku do të vritesh, ai do të jetë edhe vendi në ku do të hysh në xhenet. Kurani thotë, Zoti i tyre i përgëzon ata me mëshirë nga ai, me kënaqësinë e tij dhe me xhenete ku do të kenë mirësi të pandërprerë. Disa pasoja pozitive të vështirësive. Vështirësitë na bëjnë të kthehemi me përulje Allahut. Dikush ka thënë një herë, sa i përsosur është Allahu i cili e ka nxjerrë duan nga vështirësitë. Është transmetuar se Allahu e sprovoi një herë njërin prej robërve të tij në një çështje dhe pastaj u tha me legëve se kjo ishte që t'ja dëgjonte atij zëri, do të thënë përmes duave dhe lutjes. Vështirësia mbjell për uljen tek i goditurit me të. Allahu i lartmadhëruar thotë, jo, vërtet njeriu i kalon tër kufijtë për shkak se ndjen veten të pavarur. Njerëzit i japin